Ana e trainiet Josip Kuzhe në lojtarët e futën kushën në lojë kanë dhënë një tjetër impuls shumë tepër entuziazëm dhe të gjitha janë ndërtuar gola. Shikoni ato të realizuar nga Jan Milikos në minutën e 63 për të mbritur në kryevepër në kësaj mbrëmje në golin më spektakolar të realizuar nga Andi Stali e Tjoro Peshap që realizon qershia mbitor të kësaj mbrëmje. Goli realizuar nga Andi Stali fitoi një misore gjithsesi, por mjaft e vlefshme në momentin në cilin ajo ka ardhur, kishin pësuar një humbje shokuese në Bosnjën dhe ishin në prag, jemi në prag të sfidës me Francën, kërkoi një fitore, kërkoi pikërisht entuziazëm, energji pozitive dhe të gjitha këto besoj që janë shprehur në këtë mbrëmje dhe do të